Autoriteti i komunikimeve elektronike dhe postare do të nisë procedurat e hetimit të historisë raportuar në Channel One, se si kompania celulare AMC ka tjetërsuar pronësinë e numrit celular pa njoftuar më parë abonentin. Sensiviteti i publikut gjithmonë është diçka që prioritare në marrëdhëniet me shërbimet që ju ofrojnë nga operatorët. Unë ju dëgjova, mund të them se deri tani ju kam dëgjuar vetëm ju, dhe strukturat e AKP që janë të ngarkuara me zgjidhjen e problemeve që lidhen përdorusit, po vihen në lëvizje, duke kërkuar fillimisht një informacion nga Sipërmarrës lidhur me sa parashtruat. Pasi të marrim përgjigjen e tij, natyrisht ne do të gjykojmë dhe do të japim dhe rekomandimet për mënyrën e zgjidhjes së kësaj mosmarrëveshje. Ndërkohë që institucioni më i lartë i kontrollit të kompanive celulare reagoi pas denoncimit të Channel One dhe në mënyrë të menjëhershme nisi hetimin e saj, kompania AMC që ka shkelur edhe ligjin duke bërë tjetërsimin e numrit pa njoftuar pajtimtarin, ka zgjedhur të hesht. Fundali i bëson të takoj. Po të zyrtarë, unë e më legjil. Dali diku në kompanija dhe në repozitje. Konfirmimi që marim nga punojnës i shërbimit është që kjo kompanija ka njësur një përgjigje zyrtare me post. Ndërkohë që halegjiu që jam unë nuk takon askënd këtu që të nësjaroj se si është problemi. Dhe pse numrin tim që e kam regjistruar me kartën time të identitetit, tashmë i përket një personi tjetër. Kjo është kompania AMC, nëse keni halle, me këta do flisni vetëm me copa letrash, se nuk del njeri t'ju presi.